Isa, për para se të publikoj dhe agenda e plot dhe ata zyrtarët larë që do të takon të zoti Blinken sot, u aludua se do të kishte dhe shihej në qëndrimet të ndryshme të analistëve dhe jo vetëm që ishte një, po themi, sinjal pozitiv, një ogur i mirë, një mbështetje akoma dhe më shumë nëse do të kishte një takim me prokurorin e prokurisë posaçme kundër korrupsionit, Altin Dumani, që në fakt sipas agendës nuk do të ketë një takim të tillë. Mendon se ndoshta mund të kishte një lloj po themi shtysa apo inkurajimi të kësaj strukture për të vijuar më tej me hetimin kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, pastrimit parave po ashtu, apo mjaftueshëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë mesazhe të tilla? Ploti, në fakt, ne de në këto momente kemi agentën zyrtare të sekretarit Blinken, por ka dhe një agent tjetër që nuk është ende publike dhe është me takime private. Zoti Blinken, nga informacionet e mia të paktën, duhet thënë të pa konfirmuara zyrtarisht, do ta takoj ditën e sotme në drek ose në dark zotin Dumani, pasi është planifikuar një drek ose një dark me përfaqësuesit e Obdatit, që është janë përfaqësuesit amerikan të reformës në drejtësi, është vetmja strukturë e huaj që ka zyra në prokurinë e posaçme, dhe zoti Blinken ka planifikuar një takim off the record, pra pa praninë e mediave dhe pa dalë publikisht me përfaqësuesit e Obdatit, ku pritet në qenatë drek ose dark të marrë pjesë edhe kryeprokurori Altin Dumani. Gjithmonë për të mos abuzuar, këto janë informacione të pakonfirmuara zyrtarisht, sepse Shtetet e Bashkuara kanë konfirmuar zyrtarisht dhe Departamenti i Shtetit vetëm ato që janë publikuar, ndërkohë që këto informacione tjera janë të pakonfirmuara, por që përfliten në mesin e diplomatëve, por edhe në mesin e gazetarëve. Ndaj Shtetet e Bashkuara këmbgulin për reformën e drejtësisë, është një investim, duhet thonë, 100% i tyre kanë këmbgulur, ne kemi parë luftën që ka bërë në atë kohë Donald Lu. Reforma në drejtësi është prioriteti tre administratave amerikane, duhet thënë, pavarësisht që kanë ndryshuar, pra që me Barack Obama, por edhe Donald Trump, por tani më edhe me Joe Bidenin. Pra, pavarësisht që kanë ndryshuar politika në Shtetet e Bashkuara, nuk kanë ndryshuar fokusin në Shqipëri, ku prioritet ka qenë reforma në drejtësi dhe është mbështetur nga të tre administratat.